Prandaj duhet t'jemi të qartë fare, motra dhe vëllezër, kjo është luftë dhe luftë jemi një, po si jemi dot të gjithë njësoj. Se vetë disa prej nesh duhet dalin si të qoftë sot nga shtëpia, që kur mbaroi lufta, të mos na zërt gjithë brenda shtëpia jone përbashkët. Ndërkohë, sigurisht, lufta duhet na mobilizojë të gjithë dhe të na vendisojë se të gjithë do të japim diçka nga vetja. Të gjithë do të ulim shpenzimet e zakonshme dhe do të ndryshojmë planin e ekonomisë sonë familjare, përkohësisht, vetëm përkohësisht. Se dhe nuk mund të rrim këto javë në shtëpi si në pushime të detyruara, ku megjes në lënë dalin, ham e pim edhe më shumë se zakonisht, ndërkohë që shumë kujt duhet i gjendemi dhe të sigurohemi që të mos mbetet pa ngrënë asgjë, nëse nuk shkon të punoj për shumë ditë. Pa diskutim, kjo nga ana tjetër nuk do të thotë se ata që kanë një rrogë për të marrë në fund marsit, në ato halkat e ekonomisë që janë kputur përkohësisht, ne do t'i lëmë në dorë të pronarëve si përmarrje private. Në asnjë mënyrë. Si përmarjes, nuk mund të delegohet mandati i solidaritetit shoqëror që zgjedhjet e këtij vendi ja kanë dhënë qeverisë që unë drejtoj. Dhe kanë besuar mua kur kanë shnuar kryqin në krah të emrit tim fletën votimit. Atë kryq unë e kam mbajtur çdo ditë të rrugës që kemi bërë së bashku. Me mirënjohje, me përkushtim dhe me vendien e plotë se nuk është asgjë tjetër po privilegji për të mbajtur barrën më të madhe në familjen shqiptare dhe të mos lëmë kurrë vetëm. Pa bërë kur asnjë dallim mes atyre që më kanë dhe atyre që nuk më kanë votuar. Prandaj, konkretisht, ne do të kemi shumë shpejt brenda kësaj jave planin e garancisë financiare për pagat e të gjithë atyre ndër ju që ju përgjigjet thirrjes për luftë, duke lënë punën për të futur në llogorin e shtëpisë tuaj.